Një betejë sa ishi me djalin tim, duke kërku ndim, ati në veçanti i lindi ideja, sepse unë di mirë pas një shkputje me lëndë narkotike, dhe në tha, mami po ndihem shumë mirë në këtë ambient. Nuk ishte diçka të veçantë, po thjesht prezenca e ati stafi, prezenca ime dhe ai kur filloj me pa botën ndryshe, për një periudhë të shkurt, atëherë tha, duhet me bërë një diçka. Sepse kam qindra shokë që po balafaqohen, edhe nuk e kanë mbështetjen fillimisht qysh po më qëndran të afër, si nanë. Këtë të ndajmë, sepse profesionet apo punët që i ushtrojmë kur kemi përballë fëmijën, atë nuk mundemi me qenë asnjë doktor, asnjë psikolog, apo pavarësisht sepse takohesh drejt për drejt me një dhimbje që s'ka për shkrim. Veçanti kur e din që fëmija jote po helman vetën çdo ditë. Edhe ishte një përgjigje spontane, thash po kemi me bë, diçka të tillë. Kështu që ndodhi ndryshe, ne bashkë me djalin tim dolëm humbës ndaj kësaj lufte, edhe pas një periudhe për deri sa, sepse duhet kohë për me rimarë vetën, me fillu me i vlerësu të mirat që kemi për rreth, me vlerësu që fëmit, ne pasurohemi me fëmi i falë Zotit, ato i kemi dhurata, edhe Zoti është ai që vendosë për sa kohë më t'ala një dhurat t'il, edhe fillova në heshtje me mendu, qka duesh me ba si arjetë, si një nanë, si një psikologe, si një infermjere, a dush me qëndrua izolume, a dush me aktivizuat ignorancën, egoizmin, edhe pse është i arsyshëm kur humbet fëmin, apo dush me qenë një za, edhe një shpres. Pikrisht një shpres, me ju qasë në formën më të letë mëqme, sepse stigma, tabut, këto dukurit negative, akoma janë prezente të ne. Edhe me qenë një za që ti me folë lirëshëm për drogat, edhe me vazhdu bashkarisht me indimu të rive, që nuk e visha në dyshim që është mëse nevojshme, duke pas informatat dhe drejt për drejta. Filova me diskutu me disa, persona, kisha përkrahje, kisha blokad në bisede si për, po pregadita vetën. E ndjeva si një obligim moral tjesht, fillimisht si një individ, ma ndaj si një nanë, edhe e ndjeja se i duhet dikuj një ambient i tilë që kishte mungu mu për shumë vite.